aktivitet i cili zhvillohet në 5 kontinente të botës dhe në më shumë se sa 150 vende. Aktiviteti Good de France zhvillohet për vitin e 4 nga ambasada franceze, gjithashtu dhe nga shefat e mbar botës, 2 shefa francezë të cilët punojnë në restorante me 5 yje, por presin që të ndajmë me ne recetat e tyre. Na ndiqni. Jemi me Sebastianin, një nga shefat që punon në restorante me 5 yje, i cili sot do përgatisë një darkë për më shumë se sa 150 veta. Përshëndetje. Si ju duket Tirana? Pse pranuat këtë ftesë nga ambasada franceze? Ishte një ftesë e cila na dha shumë kënaqësi që të ndanim eksperiencën tonë dhe që të nxjerrim në pa kuzhinën tonë. Ju jeni shef i cili punon në restorant me 5 yje. Çfarë kriterësh duhet për të marrë secilin ju? E para punës duhen njerëz shumë të pasionuar, duhet shumë punë, duhet shumë investim. Pra është një tërësi elementesh dhe gjërash që të arrihet në këtë nivel. Në dielin time në Shqipëri nuk ka shefa me 5 yje. Çfarë do sugjeroni për kolegët tuaj shqiptar? Unë do t'ju këshilloja që të ruani ritmin e tyre, të ftonin shefat e kolegë të mëdhenj, të punonin bashkë me ata, të nxirrin në pa avantazhet e vendit, sepse është një vend që njihet pak jashtë Shqipërisë. Në fakt është një vend i cili nuk ka reputacionin që neve kemi zbuluar tani, është një vend me shumë energji që lëviz, që ecën shpejt dhe progreson dhe i cili do t'i sjelli vetvetiu njerëzit dhe kuzhinierët e mëdhenj të botës. Nuk është e pamundur që shefat e mëdhenj botëror të jenë të interesuar për vendin tuaj. Dhe përpara se sa të ndjekim recetat e shijshme që ju do gatuani, doja t'ju pyesja, sa rëndësishme është lidhja midis dekorit të pjatës, shijes së mirë që mund të ketë pjata, cilësisë së produktit që me të cilin krijohet pjata. Për shijet, në fakt duhet të respektuar stinët, duhet të zgjidhen produktet e duhura. Duhen sa më thjesht që të zgjidhen produktet e stinës. Pastaj lidhur me prezantimin, ajo ka të bëjë me anën artistike të kuzhinës. Në fakt të bëhet një dekor ose një tjetër, do me thënë thjesht që të pëlqej shija, po edhe pamja dhe shikimi. Jemi me Mark, një shef tjetër me 5 yje, i cili përgatit ëmbëlsira. Pra pjesa me ëmbël mund të themi e mbrëmjes tonë. Çfarë ëmbëlsirash do përgatisni sot? Sot do të përgatisim një ëmbëlsirë, 2 receta. Në fakt janë shumë franceze. Do jetë një dardhë me krem çokolate, me shumë çokollatë, që me shije shumë të mirë. Që të kemi një trup të mirë. Ndërsa ëmbëlsira e dytë do të jetë një tarte tatin. Është një specialitet francez, që të bëhet me mollë, shumë sheqer, po jo shumë gjalp. Dhe me sfoljat. Dhe përveç se të shijshme, recetat tuaja janë edhe shumë të bukura. Në fakt ne kujdesemi që recetat tona të jenë të bukura, por mbi të gjitha të mira. Sepse duhet që klienti fillimisht ta shikojë me sy, ta ndjej, ta nohasë dhe pastaj ta hajë. Dhe ne shqiptarët jemi shumë kurioz të dimë si ja bëni ju që jeni kaq elegant si popull, ndërkohë që në ëmbëlsirat tuaja apo dhe recetat e tjera kanë përmbajtje gjalp. Në fakt në Francë ne përdorim pak më pak gjalp. Sepse shumë sot në kuzhina dhe në regjimet e ushqimore jemi të detyruar ta ulim një çik sasinë e gjalpit edhe të sheqerit. Por gjithsesi shijen edhe nepsin dhe kënaqësinë e të ngrënit e ruajmë. Për mua një ëmbëlsirë pa sheqer dhe pa gjalp nuk është ëmbëlsirë. Normalisht nuk është.
Pra duhet jetë me të cilë kënaqësi për të ngrënë. Edhe e pasur me emocione. Ky është sekreti. Po është sekreti francez. Dhe me këtë sekret francez, po ju lë që të vazhdoni punën tuaj dhe do ju ndjekim recetat hap pas hapi që do të përgatisni. On va faire une petite ratatouille. Do të bëjmë një ratatouille. On a besoin des légumes qu'on trouve chez nous en Provence. Les Do të courgettes, kemi nevojë për zarzavate që neve i gjejmë, kunguj, domate, poivron, speca, qep, patlıcan, un peu de thym, rozmarin, tim dhe bazilik, edhe vaj ulliri. Alors pour commencer, on va tailler tous les légumes Për të filluar do të presim të gjitha zarzavatet en petits dés. dhe do të priten në kuba të vegjël. Ça, Ja pra, i kemi këtu kunguj, on garde, on réserve de côté. do t'i vendosim aty anash. C'est rôti. Ja edhe speci u kavërdis. Pastaj, On va mettre tous nos légumes à compoter gentiment të gjitha zarzavatet do t'i lëmë që avec un peu de basilic. të vinë me pak domate dhe me bërzilok. Là, notre ratatouille, hein, Tani ratatouja është
Fin, Donc là, on va mettre un demi-cornichon pour do une të, personne, do të bëjmë gjysmë kastravec turshi për një person, taillé fin. të cilin do ta presim holl. Notre assiette. Ta hedhim në pjatën tonë. Do t'i hedhim pak kastravec Juste pour décorer. për të dekoruar. Do hedhim pak Pour le erza. décor, ça n'apporte rien au plat, c'est juste Në fakt, kjo është për dekori, nuk është se i sjell pjatës. mis. Dhe përfundojmë duke i hedhur pak vaj ulliri. Un peu d'huile d'olive. Voilà, tartare de veau. Ja, pra, ky është tartar i viçit. Nous allons en faire avec Fiori Sot me Fiorin do të bëjmë një recette française recette franceze, à base de chocolat, de poire. që bazën e ka me çokoladë, edhe me dardhë. Chez nous, on appelle ça la poire belle Hélène. Tek ne, kjo quhet dardha belelen. Donc, alors Fiore, il va commencer à éplucher les poires. Fiori do të qëroj dardhat, Il faut commencer par le sirop. duhet të filloj me shurupin, Donc, j'utilise de l'eau, unë përdor ujë, du sucre, sheqer, de la cannelle, kanell, de l'anis étoilé yllin e anisës et du cacao dhe kakao, cassé, broyé. që është e shtypur edhe e bluar. Voilà. On a pris les cacaos, on a écrasé. Pra kemi marrë bulzat e kakao, se kemi shtypur dhe i hedhim brenda. Ensuite, je vais le faire chauffer. Pastaj e ngroh. Alors, une fois que le sirop a bien chauffé, Pasi shurupi është ngrohur, nous allons plonger do të hedhim aty la poire dedans. dardhën, do të hedhim brenda dardhën. Et nous allons laisser, Dhe do ta lëm pendant une dizaine de minutes, rreth 10 minutash cuire la poire. që dardha të zjej. Une fois que la poire Pasi dardha a bien cuit është të zjerë mirë dans le sirop, në shurup, je vais l'enlever. do ta heq, më pas refroidir. do ta lë që të ftohet. Pasi çokolata është shkrirë, Voilà. Je vais faire chauffer la crème. do të ngroh kremin Les épices me anisën edhe et kanellën. la cannelle. Dhe kanellën. Ja pra, Je vais faire chauffer, do ta ngroh këtë, bien chauffer. do ta ngroh mirë. Et ensuite, je vais verser ça. Dhe më pas Dans mon chocolat. do ta hedh këtë tek tasi i çokoladës. En attendant
que mon chocolat fonde, Duke pritur që çokolata të shkri, la glace vanille. unë do të bëj akulloren me vanilje. Pour la glace vanille, Për akulloren me vanilje, j'ai besoin unë kam nevojë de lait et de crème, për qumësht dhe krem qumshti, des jaunes d'œufs për të verdha veze et du sucre dhe për sheqer. et la gousse de vanille. Dhe për pak vanilje. Là, la crème chauffe bien. Kur kremi ngrohet mirë, Voilà. Fiore, tu coupes la gousse de vanille. Tu peux la mettre dans le lait, s'il te plaît? Fiori të lutem pastroje shkopin e vaniljes dhe kaloje në qumësht, në kremin e qumshtit. On peut rajouter aussi la gousse dedans. Edhe shkopin mund ta fusim brenda. Et nous, on va garder un petit bout pour la décoration. Dhe ne do të ruajmë pak një pjesë të vogël për dekorimin pastaj, për zbukurimin. Comme ça. Ja kështu. Ok? Là, j'ai la crème qui a bien chauffé. Tani kemi kremin që është ngrohur mirë, Je vais verser do ta hedh në çokollatë, le tout të dessus gjithën në çokollatë et je vais bien mélanger. dhe do ta trazoj mirë. Alors, donc on va réserver la sauce chocolat pour notre dessert. Do ta ruajmë salcën e çokoladës për ëmbëlsirën tonë. Et Fiore, il va faire la glace vanille. Dhe Fiore do të bëj akulloren me vanilje. Donc pour la glace vanille, on a besoin de lait, de crème, Për të kemi nevojë për qumësht, për krem, për të verdha veze et du sucre. dhe për sheqer. Fiore, tu peux bien mélanger, s'il te plaît. Mundet ta trazosh mirë të lutem. Voilà. Ja pra, Ensuite, je lui verse unë po i hedh kremin, un petit peu. Et Fiore, tu vas cuire maintenant, s'il te plaît. Une fois que notre crème est cuite, donc pasi kremi jon të jetë pjekur, të jetë zier, on fait ceci, il pra faut que bëjmë këtë shenjën këtu, e bëjmë me gisht dhe duket që la crème soit cuite à 83 degrés. kremi është On la verse dedans pjekur në 80 gradë dhe hedhim këtu et on la réserve au congélateur. dhe e ruajmë në frigorifer. Donc la glace que Fiore il a fait, on va pouvoir utiliser, Akulloren të cilën Fiori e gatoi, on va do të pouvoir mund utiliser pour, ta përdorim për voilà, d'accord? Maintenant, nous allons passer au montage du dessert. pastaj do të kalojmë në ndërtimin e ëmbëlsirës. Pour finir notre recette, nous allons Për të përfunduar recetën tonë, dresser donc ne do të ndërtojmë. Pra, do fillojmë ta ndërtojmë, ta kompozojmë ëmbëlsirën. la poire. Po marr dardhën, Je vais la couper en morceaux. do ta pres në disa copa, Je vais enlever le cœur do heq pjesën e brendshme et ensuite, donc je vais le déposer. dhe pastaj do ta vendos në pjatë. Ensuite, je vais mettre Pastaj do të vendos des petites amandes bajame të vogla, caramélisées. të karamelizuara, Voilà. La vanille pjesën e vaniljes, séchée. shkopin e vaniljes të thatë, Un petit peu pak de cacao. kakao Et ensuite, dhe pastaj, pour la gourmandise, për shije je vais verser mon chocolat dhe për shumë qef, par-dessus. do t'i hedh çokoladë sipër. Voilà. Avec Fiori, on vous présente donc la poire Belle Hélène façon franco-albanaise. Pra, bashkë me Fiorin, po ju prezantojmë dardhën Belelen, një prodhim tashmë franko-shqiptar.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.